Mendoje mirë. Mendoje mirë ka pa. Ose zgjat fare. E u mendoj era vllaçke. Po tash do mirë të çuçi. Çfarë mendoj më çin? Të çin. Po pusho më të llafosun mos e do të rrash njerë të bi. Ore të rrash njerë të biesh dy herë kaq po të them. Dakor. Që shko fushatën me këngë. Dali deputeti atje ne me burg me të tëra do me këngë. Jo po ta marrim me vallën eve. Opa, opa. Çere ça do ti? Të dali me armë atje me pistoleta? Pistoleta bam, vota bam? Këtë do t'i... Ande këtë me thuaj, po kjo duhet bre me lamin. Kaq, kaq, ka lezet, ma arë partitë të fortësh. Ore! Re! Po pasaj, do ma arë vetëm votat e burgazime, nga burgu të votoj vetëm. E po mero votat e pensionisteve të atyre me baston, kështë të dhe mu ty? Ajdo, mendje tre pa filo, ajde, qar duhet ti? Këj, po po bem neve parti me pistoleta, një që opozita nuk kundështon do t'njere, se s'ka bythë, qar duhet ti? Rini janë amër model të tërve, bëhet si neve dhe që fitoj me votat. Hu, ha! Ure ka plan, si kemi the, jeta është si... Film. Urdhra. E, po filmi, ka muzik, edhe kur dalim titrat vund, ka muzik. Edhe kur shkon teatër, ka muzik. Edhe kur pëndasën, ka muzik. Ore, aty kur del moti, ka muzik në televizionër që një cop motash. Edhe kur ka zi, ka muzik. Vetëm se shfun epër, pandaj fushatë duhet me muzik, me këngë fushatë. Qarë dua, ma po dru me muzikë ke parti? Jo, se kam gjurë një këta. Ua, s'ke të gjurë ti dru me muzikë, a këtë të pje njerë, unë ka është dru me muzikë, të ashtë, da, ti që... Ore ka plan, ore ka plan, po të lutëm, ore ka plan, hajde, fillojmë, ma vlasë. Se na duhet një kolonë zanore për fushatë. Po si s'na duhet, po jasë, po ja u prish, hajde, të duhet, ore, vla, hajde, tani, të lutëm shumë. Të shkojnë këntarë, më të mirë, që të këmë në Rando! Rando! Bravo, bravo! Si jeni quna? Quna Gëshpëlluma? Gëshpëlluma! Për Gëshpëlluma e mene venash, bërë gusha si pite me gjizë. Shiko kokën ti. E dhe menë që koka ti me shberë si kokë vici, rosto, e, kuptova, kuptova. Kure ka plan? Endja shëndoshu në trup të shëndoshu, thonë. Ka plan? Tani, ti ke vesh kostumin e saj, apo e o të tendin e rëvla, se s'po marë veshën. Ajo ka veshur kostum me ishkush dhe shme pantalona. E këtë sotë për mashkulli këtë. Ata si do fillojnë të shi? Pore, dakor, qëfarë keni përgatitur, si e keni emri e gjitha këto merat, haj. Me këtallë është ti më? Ke dy ditë që mi lutur ditë këndoj tani bënë si kusë mjefe? Në falë. Êshtë procedur kjo, unë nuk... I sekund të shi, se po të bënë me syre i për në kjallë që në, se është procedurë. Mu po ma shkirë syrin? Po nuk e abdojt me se e kam të salduar me shpirë. Shku ka një dhërë me si të salduar? Keni këm një fushatës, gati e orkestra, gati e rënda! Po, pëllume, mazda. Bravo! Bravo! Po më të ke? Po fa një sekundë. Juria të rriqe të marrë vendimin. Po, këtë, këtë, këtë. Juria! Me këtë këngë do fitosht, kjo këngë për femija, po kjo këngë për femija. Qatë, po kjo për femija. Qatë, po kjo për femija. Qatë? Do bëni dhe jurin tani e? E. Seriozisht e ke? Po, me shumë. Në tregoj që i këqa notë e kapelartë. Notë kapelartë, do dhe notë lartë të time, me këtë të kënduarme. Ti një pese dhe ke bolë me mikve, qarë më thua mua? Opa, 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 ka punuar të rnatën ajo duke të qaj e pese në gria pa. Ju jeni tre një randë, po kam faj unë që viktu t'ju bëjnë der juve. A vashti, gjerë. A vashti, bo. A që mirë ja u beri, a që mirë ja u beri se t'i shtaftoni t'juve, he më jasë. Po kjo s'kën të e me famë se Shqipëri sa bëndjë. Kjo, kjo është e famë se po kur janë dy ore, dy shoqe ne dhe duhe misi motra këtë. Lene rat, lene rat. A dhe e këm taj tjetër? Ure ka plan, këtë? E këtë e sa që qërë këm taj serios? Po tani. Në që kam blokë? Qa një dhe më? Po asë gjë për këm t'i me, lene të shi. Përshëndetin. Ere përshëndetin, përshëndetin. Nuk e shek jemi të zene, vazhdojmë dhe i tashi. Edhe në teatrë dhe në opera dhe në baletër e tre punësime këja? Si qënë këti... Qënë këtë? Këtë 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 këtë
Nuk e di si Leon shteti. Një ditë të parë për ta zgjedhur, një ditë të jam lutur. A vashë mos u lutje ara se vetëm Zotit i lutem në namonat u pro kështu ti na. Po mirë se Zotit, vetëm Zotit i lutem lutje. Mirë, mirë këngëtari, mirë. Tash çfarë ke përgatitur? Fillo. Bëje. Unë për ju kam përgatitur një supë të ngrohtë. Supë? Ah, po je për të kuzhinë hallit edhe të befsha. Të rën forti. Çe bësi kanë. Po larguam atë. Nuk po. Ai kushton almatë. Ora çfarë supë? Hajde lakeu. Ku pas ka kjo botë? Nuk e di asheri. Çfarë fol zot? Ora pas ka zot bukur kë? Ë? Ora. Po. Ku të bëra vetë këngë në fushatës? Po ke zot soprano e ti. Çfarë soprano? Po ku diu në ky thon? Soprano është një zë femëror. Po sa më kënaqë. Se dhe shkodi. Filo, po filo njërë. Çfarë që ky, zë që ky? Ky sigur gjojti me kallash për kokti. Ora te shu vrama, ra, ç'a ndodhi? Po ç'i jemi shishë? Ha? Zë ki se ky këta. Po çfarë? Mua më duket më hapi syrin ky mua mos e larguam kokën fiton për mua. Fiton? Po po. Ta fiton e fiton. Ai ai dorë tash fiton. Po ti si çallove ti alla pa. Ka shpejti ku në durës ai. Ka tjetër mos i mund. Ka tjetër, tjetër. Do mos e shej. Ui! Ka shtat zemra, një për vete, gjashtë për femra. Po jemi. Po jemi Lambin Berati. Si t'ka vajra. Po jemi. Po jemi, po ka pandemi, rabre që me kukë. Ande. Pa ndë i kur shtremë. Po jemi shtë. Unë ju kom pru të araki shati, ka të unë. Po mi nuk e bërë, mi rrë, zotit i shtovë bravo, bravo. Ajde, ajde. O, që ke këpon në bëzë me këta. Po ka i kemi më shtë. Lita ko kapëm. Po ajde më ti se ti e pështynat e bë njërzi tapë për lere të gjimë. Rati, rat, taksi rat, dhe po sfitove, nuk mërzitesh me neve, a? Po jo, më vëlla, pse të mërzitem, sa lek më keni hudhjo mu, gjithë qeveritarë, gjithë politikanët, nuk kanë vjedhaj shumë lek. E për jemi vjedhër ne, pra, ndoj. Sa se i mirë që je. Pa, dhe njërë të të shikojmë, dhe të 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 qojmë. Capo, capo, mre. Capo, capo, mre. Capo, capo, mre.